Yorumla kaybediyor. Po ka dy ditë që në qarkun tonë, si gjithë rubrikën, janë prapur në disa vende zjarë. Në tre bashkit kemi pas qfaqje vatra zjarë. Në bashkin Kukës, vatra më madhe zjarët është Maja Runës, e cila ka ardhe importuar nga bashkia Mirditës. Nësa vatra tjera zjarë kemi në kemi bazë në Kalisë, në Shtan për bashkinë e Kukësit. Në bashkinë e Tropojës kemi vatra zjarri në Betosh, Shëngjergj, njësi e mes administrative Lekbibaj, të cilat janë shojtur dhe nuk ka probleme. Në Has, vatra zjarri ka patur në fshatrat Helshan, Golaj, Zrahisht, Metalijaj, të cilat edhe këto janë mbyllur dhe janë fikur. Një vatër tjetër zjarë që e cila pëmbat në kontrol është në njësit administrative Gjine, në fshatin Pogaj, e cila pëmbat në kontrol. Institucioni Profektit, sektori planifikim përbëllim të emergjenat civile, bashkëpunim me drejtorin e emergjenat civile të bashkisë Kukës dhe sektorve Tropoj dhe Has, po monitorojnë dhe menagjojnë situatën me forcat dhe mjetet për të përballuar dhe për të fikur të zjarrë. Shifet se ka janë angazhuar gjitha forcat fizike dhe njerëzore të bashkisë Kukësit, përfshi edhe forcat dëmëras, si dhe është bërë kërkesa dhe ka ardhur një helikopter për shuarjen e këtij zjarri.